Gjendemi fare pak ditë larg datës 21 qershor, kur shqiptarët me votën e tyre do të zgjedhin personin e duhur dhe më të përshtatshëm për të drejtuar bashkinë e qytetit ku ata jetojnë. Qytetarët e Durrësit janë të gatshëm dhe do të jenë prezente në këtë ditë, por kërkojnë që pas 21 qershorit të shohin ndryshimin, kryesisht në punësimin e të rinjve. A do të jeni prezent me votën tuaj me datë 21 qershor? Patjetër. Patjetër. E kemi për detyr, si të gjithë qytetarët Republikës tonë, kanë datat, dhe më thonë që 21 është. Për ne edhe, gjithë kush ka atë të pasaj mendimet e veta, i denë se për qatë dhe të japi. Qëfar ndryshime është prisni juve për qytetin? Ndryshime t'i kanë thonë, gjithë ato, dhe më thonë, si të thënë, kandidatët për kryetare, edhe kështu që jemi në takot, inshallah na u realizofshin është për të mirën e popullit tonë. Po, do jemi, si të gjithë edhe ne, do jena dakord me ato që të thënë në rrasë se imbajnë të gjitha premtimet, se premtime janë marë vazhdimisht, por rezultati s'ka dalë gjë. Kena knajsi që të në reguloni, ju rinia në përpunë që më sërinë në përruga, se në përruga nuk me betëm gjërat këqia, jo të mira. A do t'jeni prezent me votën tuaj me datë 21 qershor? Po, pa tjetër që po. Ku të shkojmë, ne do të votojmë. Po, ne do të votojmë, se ne jemi ata që dhe votojmë atje, pa dhe votojmë atje, të s'ka rëndësi, s'dijet, ajo në sekrete. Po që dhe votojmë, dhe votojmë. Qa ndryshime është prisni jo për qytetin? Uno? Qa ndryshime është prisni jo? Ne presim ndryshime që në lehan kanalizime se kanë ngellë kanalit pa u la kanë sot dhe 20 vjetë. Kjo është maj keqe a jonë që imi se unë e kam shpinë plaqë. Maj keqe atë keqe, kur bishë i në mytëmi. Mas një për punë mo, edhe për punë, jo ne, se në plejtë ma imi pensionista. Dumë që të ketë punë për të rritë si dhe mos që të punojnë, që të jetojnë dhe këta si kemi punuar dhe në tjërët. Se pa punë nuk jetohet. Do t'jeni prezente me votën tuaj me datë 21 qershor do të votoni? Dakord, me gjithë të dyja duart. Të dyja duart. Po normal në maj, prejtë të zëtë. Si mos me kena, super. Do të votoni? Po tjetër, po tjetër, si mos me votoni, për të ardhme në tonë e fëmijëve tonë. Pa tjetër, si zakonisht gjithmonë, në këtë sistem demokracie 25 vjeçare, me gjithë se këtë tranzicion është i pa fund, unë ajo moshe imja, ju jeni mesa ime, më falë, se e zonjush, 25 vjetë i kalovat e ti sistemi diktatorial, edhe 25 vjetë demokracie, unë s'për shofa zë gjithë mirë. Inshallah, dhe zoti, sepse aji është që la mjerë jetën, të shikojmë një majgulli, për fëmijët tanë, edhe për ju në ratë parë. Do të votoni? Po se. Qëfar ndryshime është prisni për qytetin? Për qytetin? Unë nuk jam nga qytetit faktikisht, jam nga fshati atje, kërkojmë rrugët, dritët në rrugullon se janë ata tele duke raportoke, ujë,